Nga 1 janari i këtij viti, tregtarët në tregun industrial të Lezhës do të paguajnë një tarifë të shtuar prej 150 lekësh më shumë për metër katror të sipërfaqes që disponojnë. Për ta kjo rritje e krijon të tjera vështirësi në një kohë, kur fuqia vlerës është ulur te mase. Tregtarët thonë se nuk kanë patur asnjë sqarim për arsyet e rritjes dhe se kjo do të sjellë mbyllje të mëtejshme të këtyre njësive tregtare ambulatore, pasi edhe me pagesat e deri tanishme kanë patur të vështirë mbijetesën. Ne kena taksat tona te privati, që paguim një rregullore 35.000 lekë kena pas vjet, si vjet do shkoj 43 afërsisht mu, për shembull, i bie tek privati. Te bashkia e kena pas nga 20 dhe shbo 50. Kurse te shteti jena në regull, siguracionit i paguim në regull, por ka diçka tjetër këtu, no shta njështë dhe do vi keq. Në unë jam e takse pagu se regull, me numër nipti, nërsa te tjertë nuk ka numër nipti, ti që s'ke numër nipti, zoj, do paguish, do japish malin ma lirë. Plus, e dyta, del në rrugë edhe nuk, vin disa herë pronare, nuk është faj pronare, është faj dhe individve, edhe del në rrugë edhe zënë komplet vendin dhe nuk e ka ecën njërzit me arte të dyqani, ku jesot se s'pash, e bleva dikon tjetër për shamu. Edhe ne do na me punu me jetu, të do jesi shpa hangër, pa pi, për dërsa ketë tonë të taksa. Jepi shtetit nga 20-50 bashkia, edhe taksa shtetit, po se po, ne 200 tregtar paguim, jena 700 tonë mullojmë tonë këtë treg. Tjerë të rinë, aha, janë rahat. Shte përbëllushme, me qatë të përbëllojmë, njerëzit ka një gjithë, tu s'ke njerëz në bazar, jo ma të kesh blerësa. Njerëz për qef nuk dalin, jo blerëza që gjysa Shqipëris po iken, po dënet, po shpopullohet kë vend. Kjo është nuk e di arsye. Shtohen taksat si mas dëshires, pa na mlel, pa na komuniku, as absolutisht, vetëm kur thonë që janë rrit taksat. Ku jemi ne këtu? Ne si jemi sklever, ne jemi punëtor që punojmë çdo ditë, na për çdo gjë që të ndodh këtu, që të bën, duhet na thirrin, na komunikojnë, na pyesin, na monitorojnë. Si ngrihen taksat? Tu te kjo privati është ngrit. Ne dhe s'nash komunikua si gjën, vetëm ka thënë që është rrit taksa. Po, tarifa vjen. Absolutisht jo, nuk e dim arsyen dhe nuk na ka sqaruar për asnjë gjë, vetëm thotë që është rrit taksa. Nuk e kemi të përballueshme, përderisa e ngrejmë zanin, nuk e kemi të përballueshme. Vetë ka ra puna, njerëzit kanë hek. Janë shumë faktor, ma ne që ta tecim përpara nuk duhet ti ngushtojmë njerëzit. Ti favorizojmë të pak të një qikë, të lërojmë, po këtu vetëm ngushton, deri ku shko ma, ne na myten. Pra na edhe njerëzit nuk kanë faj që ikin e largohen nga ky vend, se se cili munot sa ma shumë me grumullu për vete, nuk do me ditë se ti ke apo s'ke, a munesh me adal apo s'munesh. Deri sot ka kenë 17.500 për një vend, një meter, veni është 1,5 m dhe i takon 17.500 pa dritë, në qovë se kërkon dritën është 5.000 lek. Tani ka rritur, e ka shkuar, do me thënë, është ban 4.200 lek është rritur. Për vend? Për 1 m² vend. Për një vend? Për 1 m², po, është standard, 1 m² janë standard gjitha vend. Për vitin 2023, konaktori fare, nuk është një fare me neve, do me thënë, që ne t'jemi palë, do me thënë, për në më thirë qofte dhe 5, apo 10, apo 12 veta, sa mund tjetë ai numracioni, pa marrë fare, kjo është bërë nëpërmjet të bashkia të thotë nga ka rritur. Si mund të përballohet tani ndërkohë me fjalë vetëm shohim ikje. Ne nuk po na vjen kush. Shifë si është tregu, ku do i marrim njerëzit dhe mendoj që do ikun akoma. Ndërkohë, një kryeminist thotë që ne nuk do rrisim taksat. Po ç'është kjo? E tash na vin taksat mësheftas. Më mirë, aty dikur na vjen litarin të fytit i themi ne kësaj bune. Atje mund çisht edhe ne do e lëmë në fundit se kanë lidhur kërthizën këtu. E do vdesim këtë vend. E shohim. Tu pa e tu ba. Gazmend Lushaj, përfaqësues i tregut të lirë në këtë qytet, thotë se rritja ka ardhur për shkak se tregu është amortizuar dhe kjo shtesë ka ardhur për shkak të nevojës për ndërhyrje për përmirësimin e kushteve. Tregu i lirë i qytetit Lezhë funksionon si shoqëri private dhe ka 50 që është shput nga bashkia dhe i ka marrë kontrata. Tarifa është rrit nga 650 lek deri në 800 lek për metër katror me një rritje 150 lek për metër katror. Tarifa në krahasim me qytetet e tjera që paguajnë si në Shkodër, tregtarët, po ashtu edhe në qytetin e Korbinit, është disa herë më e vogël tarifa jonë. Pse ka ndodhur kjo rritje? Kjo tarifë është rritur për arsye sepse tregu është duke konsumuar çdo ditë.
dhe ajo se funksionon si hekur dhe rritja nga 150 lek për metër katror është bërë në mënyrë që të investohet dhe t'i kthehet përsëri tregtarëve të qytetit të Lezhës. Aktualisht tregtarët e kanë refuzuar këtë pagesë ndërsa thonë se do të ndjekin procedura të mëtejshme për të frenuar rritjen e këtyre tarifave.